Vëmendje! Një ka një ta kom ju përcjell. Qa punë ka lojtari? Ta no me të qitë labi për shpi. Ku fitore? E që është prej lojës jetës. Komplet e bërë. Qa që keni lojë? Kjo është thirrje direkte për produksionin me reagu. Mas kërcënimit vjen veprimi. Tani, a ka bëth, a s'ka bëth dhe më falni në shprehje Edi me qit dikon pi lojës jetës, unë nuk e di. Por unë e di që me vesh të mi dhe me sy të mi e pashe e ndëgjova ty dhe e kërcënu, unë e qes pi lojës jetës. Për sasën, ajo mundet mu një e prek me pi lapit, po me qit lapi pi lojë kush s'ndodh ndodh veç o lojtar më i mirë se ti. A dhe Edin edhe kondo. Ama me ardhë, do me thonë, prej mungesës se kapacitetit për lojë, në kërcënime unë të qes pi lojës jetës, unë ta bëj këto, unë ta bëj ato, produksioni lutna, kujdesni se jeni të rreziku njerën. Kjo është kërcënim.